Kjo reform është reforma e vetme më e rëndësishme që prej rënjes së komunizmit. E përjedhoj është detyra jonë që të tasjelim këtë sistem në binarët e diçkaj që do të funksionoj për 10 vjeçarët që vinë më pas. Ngritja e byros kombëtare të hetimit pranë prokurorisë speciale, ngritja e prokurorisë speciale Spakut dhe vetingu të ecin dhe të procedojmë sa më shpejt. Në thelb, shqetësimi që kemi pasur ne në propozimin tonë është një dhe vetëm një, se si institucionet e reja mos jenë nën kontrollin politik. Në përfundim procesit të vlerësimit, trupa gjykuese vendosi shkarkimin nga detyrat të subjektit të vlerësimit. 5 vjet pas nisjes së zbatimit të vetingut. Akuza është pikërisht ajo, ndikimi nga politika. Shqiptarët janë bërë dëshmitar se si vetingu është shëndruar në një proces që nuk e pastron pallatin e drejtësisë, por mban në sistem gjyqtar dhe prokuror të korruptuar të lidhur me krimin e organizuar. Arsyeja për këtë, miratimi i ligjit dhe organeve të vetingut pa dakordsin mes partive politike. Hapet votimi. Edhe pse reforma në drejtësi mori votën unanime të parlamentit. 140 pro. Martesa e lumtur nuk zgjati shumë. Pas i ndryshuan së bashku kushtetutën, mazhoranca dhe opozita u ndanë për ligjet kryesore të reformës në drejtësi, një prej tyre ai i votingut. Ajo që përplasi palët, ishte mënyra e zgjedhjes së anëtarëve të organeve të vetingut, që më pas do të vlerësojnë të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët e sistemit të drejtësisë. Opozita e akuzoi mazhorancën se po ndikonte politikisht procesin, duke vlerësuar anëtarët e organeve të vetingut përmes institucioneve që varen direkt nga qeveria, duke mos e përcaktuar qartë në ligj mënyrën e zgjedhjes së tyre dhe duke mos përcaktuar afate për përfundimin e vetingut. Mazhoranca justifikoi ligjin me mbështetjen që i dhanë ekspertët ndërkombëtar dhe i orëzoi ndryshimet e propozuara nga opozita me votë të njëanshme. Në 30 gusht, vetingu u miratua nga 88 deputetë të Partisë Socialiste, Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Demokratët i vijuan kundërshtit në gjykatën kushtetuese, me ta u bashkua edhe Unioni i Gjyqtarëve. Gjykata vendosi të pezulloj vetingun derisa të merrte vendim për ankesat e opozitës. Dy muaj më vonë, këto ankesa u rrëzuan nga kushtetuesja dhe vetingu hyri në fuqi në 4 shkurt 2017.